Ditën e martë, Agjencitë Federale të Shëndetësisë në SBA kërkuan pezullimin e vaksinës Johnson & Johnson, pasi në 6 gra është fashur mpiksje e rallë gjakut 2 javë pas imunizimit. Ekspertët thonë se mpiksjet janë vërejtur në sinuset e trurit, një grua vdiq. Sipas qendrave për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, kur janë dhënë pothuajse 7 milion vaksina Johnson & Johnson, rreziku është më pak se 1 në 1 milion. Shtëpia Bar tha se pezullimi është një masë shtuar kujdesi dhe se nuk do të ndikojë në procesin e vaksinimit. Vaksina J&J përbën më pak se 5% të më shumë se 190 milion dozave të shpërndara deri tani në SBA. Administrata Biden thot se ka siguruar dozat të mjaftueshme nga kompanitë Pfizer dhe Moderna për 300 milion Amerikanë dhe do të vazhdojnë shpërndarjen e mbi 3 milion dozave në ditë. Megjithatë, pezullimi i vaksinës së Johnson & Johnson pritet të friksojë ata që hezitojnë të vaksinohen, që sipas sondazheve janë 20% e Amerikanëve. Po ashtu ajo do të vështirësojë vaksinimin në komunitete me shërbime më të dobta, pasi dozat J&J nuk duhet të ruhen në temperatura shumë të ftohta, dhe ajo është vaksina e vetme me një dozë që mund të përdoret në SBA. Mendoni për të pastrehet, të cilët është vështirë të gjenden për dozën e dytë. Pra edhe nëse krijohen klinika mobile, është vështirë gjetja tyre për të dytën herë. Prandaj vaksina me një dozë është mjeti më i mirë për këtë lloj vaksinimi. Ndërkohë shumë vende pezulluan vaksinën AstraZeneca ose ndaluan atë për të rinj, po ashtu për shkak të rrezikut të mpiksjes së rrallë të gjakut. The J&J vaccine and the AstraZeneca vaccine are made in very similar ways. Vaksinat J&J dhe AstraZeneca janë bërë në mënyra të ngjashme, ndryshe nga Moderna dhe Pfizer. Pyetja është, nëse këto probleme lidhen me vaksinat, çfarë po i shkakton mpiksjet e gjakut? Ende nuk kemi përgjigje, por është pjesë e studimeve. We don't know the answers to that yet, but that's part of the investigation. Problemet me vaksinat AstraZeneca dhe J&J po vështirësojnë imunizimin në Evropë dhe vende tjera, por drejtoresha ekzekutive e Agjencisë Evropiane të Banave këmngul se rreziku i vdekjes nga COVID-19 është shumë më i madh se sa rreziku i efekteve anësore. Mendoj se është më rëndësi të japim mesazhin se vaksinat ndihmojnë luftën kundër COVID dhe se duhet të vazhdojmë përdorimin e tyre. Deri tani, Johnson & Johnson ka deklaruar se nuk ka asnjë lidhje të qartë që dëshmon se mpiksjet e rrallat e gjakut janë shkaktuar nga vaksina.